Πρέπει να τελειώνουμε μαζί τους. Καθένας βεβαίως γνωρίζει ότι μακροχρόνια ύφεση. Asnjë tolerancë ndaj paligjshmërisë dhe akteve të dhunës që minojnë demokracinë. Ta thyem rrethin vicioz të tensionit që shpjet e dhuna dhe rrethin vicioz të dhunës që shpjet e tensioni, tha kryeministri Greg Andoni Samaras, duke folur në mbledhjen e Komitetit Politik të Demokracisë së Re. Fenomeni neonazizmit është një paradoks dhe rrezik vdekjeprurës, është i rrezikshëm për demokracinë, po i trajtojmë ashtu siç e meritojnë, si kriminal dhe fjalën e kadrejtësia, theksoi kryeministri Greg. Mëtej, Samaras theksoi se sistemi politik nuk kupton moral të moderuar politik dhe se kushdo që shkel rendin ligjor minon demokracinë. Samaras u referua me gjerësisht fenomenit të dhunës, duke vënë duke se shkeljet e ligjit nuk bëhen vetëm nga agimi art, por edhe nga të tjerët. Përgjegjësia të gjithëve është të dënojmë dhunën e çdo trajtë dhe të mos pajtohen me shprehjet e dhunës e jo të shkojnë si dëshmitar mbrojtës në gjyqe e vrasësish, apeloi kryeministri grek. Kundërshtarët e agimit të art tani e kanë bërë të qartë pikpamjen e tyre, sidomos pas vrasjes së këngëtarit Pavlos Fjasas. Funerali i tij trojishin një turm të madh njerëzish, por agimi i art ka deklaruar se do të vazhdojë luftën dhe në kushtet kur ekonomia e Greqisë është ende në kaos, tranzita të vështirë se do të marrin fund shpejt. Sa i përket situatës ekonomike, kryeministri grek Andoni Samaras tha se ka dritë në fund të tunelit, papunësia po ulet, ndërsa GDP-a po tregon një tendencë qoftë dhe të vogël rritjeje, theksoi kryeministri, duke shtuar se vendi po arrin objektivat e kërkuara.